Zotri Abdigjiku drejtuar Ramës, duke marrë parasysh që po flasim për një kryeqytet i cili drejtohet nga kryetari Rama, i mbështetur edhe në zgjedhjet e fundit, i cili ka garuar me LDK-n, nën llogon e LDK-s. Raporti i Lidhjes Demokratike të Kosovës me kryeqytetin normalisht që do të shqyrtohet pas gjitha këtyre zhvillimeve, jo në ndërlidhje me zhvillimet e kuvendit të fundit fillimisht, por ne duhet që të kemi përfaqësim dinjitoz të Lidhjes Demokratike të Kosovës brenda qeverisjes së Prishtinës. Kryetari Rama ka qenë kandidat i Lidhjes Demokratike të Kosovës, por ne në mënyrën se si është e përfaqësuar Lidhja Demokratike e Kosovës brenda qeverisjes së Prishtinës është e pamjaftueshme dhe jemi të pakënaqur. Do t'i shqyrtojmë të gjitha këto mundësi edhe në kryesinë qendrore, ka mbetë që edhe kryesia qendrore e LDK-s të i trajtojë si të tilla, dhe ne do ta shqyrtojmë të ketë pozicion kuptim që LDK të ketë përfaqësim dinjitoz brenda qeverisjes së Prishtinës. Ne aktualisht janë vetëm disa drejtori, të cilat udhëhiqen nga Lidhja Demokratike të Kosovës, por ne në asnjë mënyrë nuk do të pranojmë që të ketë rol më të madh brenda kësaj qeverisjes Partia Demokratike